unë nuk flas për puqe, nuk jam i predispozuar të flas për puqe. Unë jam një shkrimtar, domethënë njerëzit duhet të jenë më pajisor, duhet të jenë më gentil. Domethënë nuk jam natyrë luftarake aktualisht. Nga vetit më kryesore njerëzore që kam çmuar tek ai që kam pas shok të ngushtë mik. Ishte se ai nuk duronte dot dy gjëra, nuk duronte dot padrejtësinë, nuk duronte dot arrogancën. Dhe po ta shikosh, gjithjeta e tij është në kundërshtim pikërisht me këto dy gjëra. Vërtet çuditë është ajo edhe unë që ku i del tek koha Dorit, se Dori rinte edhe me politikanët. Rinte edhe me atë që atakonte të nesërmen. Ato fjalimet e Dorit në parlament janë nga më të bukurat, më të lirat, të njeriu të lirë, kjo garancit të qytetarit. Ishte një njeri që në lëvizje ku do të. Por dhe ishte edhe natyra arsytimit ti natyrë bohemi, ishte njëri lirë, me mendit lirë, më shumë se sa bohem që është në levizi, ishte bohem në mendin e hapur, po themi. Me Dorin nuk mërzit e shakure dhe mund të atakoj, mund të rije vazhdimisht edhe më kujtohet kur ishim fejuar, që ishim pa fund bashkë dhe asnjëherë nuk mërzit e shakure, më sa nda ishim mërzit e shakure. Nuk është se ishte, brënda nuk është se ishte njëria që i lumtur, i vuante gjërat. Teodor Keko u lind në 2 shtator 1958 në Tiranë. I dhën pas revistave dhe atëherë kur nuk dinte të lexonte, fëmia i urtë i kinazëve të njohur, Endri dhe Gjanfize Keko, i komentonte shumë bukur figurat e tyre. Libri e ngazëllente, madje edhe e gënjente. Të njëjtin interes për librin, ai vazhdoi të tregojë edhe pasi shkoi në shkollë në vitin 1965. Pas kësaj, nuk do ishte më një gjë e rrallë ta shihet fëmijë të rinë të orë të tëra me libër në dorë, pa lëvizur e folur. Dori ka qenë në të gjithë rrethin e brezit ton, Dori ishte i vetmi që vinte në një farmyre nga një familje e nivel të lartë, sepse edhe Jati edhe Jëma ishin artist njohur, sidomos Gjanfizja, por edhe Jati ishte autor, Endri ishte autor dokumentar, është një nga themeluste kinemas shqiptare. Mbarimit të studimeve për Gjule Tërsi, punon në organet e lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve, fillimisht në gazetën Drita e më pas në revistën Antori. Gjatë këtyre viteve, ai mbetet një nga bashkëpunëtorët më të afërt të shtypit të kohës, veçanërisht revistës Hosteni dhe gazetës Zëri i Rinis, ku përmes penës së tij të holl, trajtoi probleme të mprehta të politikës kulturore dhe tema tabu për kohën. E konsideronte fat madh që kishte lindur në një familje me mbiemër, ndërsa përpiqej të krijonte emrin e tij brenda saj. Qysh në mesin e viteve 1980, njerëzit më të formuar të Shqipërisë shqiptuan urgjencën e refuzimit të mesatarizmit në letërsi e arte. Pikrisht atje përpunohej mendimi. Ndaj prej viteve 1985 këndej, u formua një brez që kishte sjellje dhe mendime tjetërsoj. Ky ishte brezi që lirin nuk e kërkonte aq duke tentuar të kalonte kufirin fshehurazi, por duke bërë që kishte të mundshme për t'ja krijuar lirin vetes aty ku jetonte. Unë të pak një jam 23 vjeqë, po unë deri në fillim viteve 80, dhe më thonë. Mendoja që ne jemi diçka, dhe më thonë, jemi një nishan në Europët, të të për mirë. Mirë po, filloja jo krizet të mërshme ekonomike, dhe u shpartaluan ato bindi tonë, me fjallë, a i besimi unë i verbër, a i indoktrinim që në këshën dhënë. Tani, kur flasë unë që kam pasë unë indoktrinim, me nëse qëfar ka ndodhë, dhe më thonë, në shtresat që nuk kanë qenë të kulturuar ai sa duhet. Teodor Keko, që jeton për një kohë të shkurtër, në një densitet të madhë, në të gjithë
jetën shqiptare, në të gjithë miqësit e ti. Si të thuash, unë do të karakterizonja si një, në qëpë se do të themi shekullin e 20, është si të thuash një rënkim i ri duke qeshur për shekullin e 20 në një formë kret tjetër, them në një formë kret realiste. Dhe kjo e bën shumë të veçantë. Është përfaqësues një brezi tjetër. Bashkë me kulturën e re, hyri dhe ai ushqim që gjithnjë ka krijuar breza me ndërgjegje të re, me qëllime të reja, me kulturë kontestimi dhe me frymë të fortë progresi. E vërteta është se ky është brezi që formuloi vullnetin epokal nën sloganin "E duam Shqipërinë si gjithë Europa". Dhe pikërisht kësaj gjenerate i përkiste dhe njeriu i lirë Teodor Keko. E quhet një brezi që ka një perspektivë të re. Perspektivën reale dhe të një dashuri aq të thjeshtë dhe me densitet të jetës sa mund të krahasohet me letërsinë shqipe në mënyrë skandaloze, si mund të themi, me atë që i solli letërsisë amerikane Bukowski. Një cikël me poezi shkruar nga ai dhe botuar në ditët e para të korrikut 1989 në gazetën Zëri i Rinisë u prit mjaft mirë nga miqtë e tij poet, por jo nga zyrtarët e lidhjes së shkrimtarëve. Poezitë ishin bërë objekt diskutimi në drejtorinë e shtypit në aparatin e Komitetit Qendror të Partisë. Sipas tyre, në vargjit e tij mbizotëronte pesimizmi. Në atë kohë ekipi i Dritës ishte një ekip në të vërtetë që kërkonte krejt diçka krejt ndryshe. Erë arrinte, erë se arrinte, domethënë kur të lejonin kushtet arrije, kur se lejonin kushtet. Po ishte pikërisht kjo gjë që kërkonim atë që nuk ekzistonte. Dhe Dori ishte pa dyshim nga këta iniciatorët. Unë fillum të ngjitemi në skenë në fillim të viteve 80. Ne ishim shumica nga rrethet. Që bëm universitetin, ishim rritë si konviktor në përën dhe pastaj zumë vëndet ndryshme pune në kryesisht në media. Dhe ne kishim nevoj për një lloj solidariteti, sepse ne nuk kishim në Tiranë me familje. Në ato vite, kur liria ishte diçka më e rrallë se uraniumi, siç thot Kadareja, Dori guxonte të tentonte. Guxonte të nduronte për të. E kam njohur Dorin që të ri, fare me adoleshent. Dori kishte një antologji të poezisë shqipe në krevatin e vet. Të poezit që i kishe përqyër nga letërsia shqipe. Dhe ai donte shumë shkrimtarët shqiptar. Kjo e bënte shumë fisnik. Dhe ai ka një frym të tillë realiste që të çudit. Personazhe të gjallë, domethënë ne në letërsinë shqipe mund të kemi mallsa ose kemi një mungesë shumë të qartë shekullore në pasqyrime të epokave, të ndjenjave, të identitetit shqiptar, të traditave me kuptimin e traditës shpirtërore. Më kujtohet që bashkë me të kemi pasur një debat shumë të madh ka dhënë atëherë nga fundi i viteve 80, Mira Konçi një koncert, po ishte koncert pak ndryshe nga të tjerë. Edhe vjen Dori në mbledhjet e redaksisë, më thot mua, do bëjmë një diçka të veçantë, thot, po e bëjmë, thashë mua, çfarë do bëjmë? Ta bëjmë për Mira Konçin, sepse e më duket se atje këndoj dhe këngë tuaj, atje dhe... Po mirë më Dori, thashë mua, dakord, e bëjmë, thashë mua. Unë se kam dëgjuar në njërë këngëtare. Si ishte faji këngëtare, sa si Dori, ishte faji imë, se s'kishe ku ta dëgjoja. Me gjitha të shkruam diçka, po jo ashtu si që deshte Dori. Në kohët vështira, ku më fliti shumë pak për mendjet hapur, a ishte liberal par excellence, mendje hapur, tolerant, trim, i vendosur, i mbronti idet e veta, por jo me një fanatizm të shëmtuar. A i donë të të rritë e vëmëndjen, pikrish kundur këtyre dy gjërave. Ishim një ditë në lidhjet shkrimtarëve të kur punonim bashkë në gazetën Drita atëherë. Dhe ai se nga kështë gjetur një bilbil policia, bilbil arbitri, si që kështë zakon të gjëra që i gjende. Po ishte një kjetësi absolute fare, kështu që më dhe dori ma që shko kjetësi, thotë, që ku ka vdekur njëri nuk e duroj do të. Po të thashu, s'ka njërës, ose si duke, vazhdojt punë.
Vjeta nuk e duroj dot të keq, i dhe nxori bilbilin. I frynte ati bilbili, mirë pa të eshin zyrat e eshin të kryetarit, të sekretarve. Edhe pana ta qarë bëhet kështu, thamë, qarë po ndot të qyqy me këtë bilbil. Ora që ishtë pra lemruar nga se cili për tyre kishtë të rënë. Para gjyqit të krimtarisë së re, sidomos në poezi, pikture publicistik, jashtë të quajtur i realizm socialist, por rrëshqiste nga dalë. Në korrik të vitit 1990, thirret në takimin e ish presidentit Ramiz Alia me intelektualët e vendit, po atë vit në tetor thirret në konferencën e talenteve të reja në Korçë, ku shquhet edhe antikonformizmi i tij në diskutimin që më pas të roqi vëmendjen e qarqeve zyrtare. Batuta që shokoi opinionin zyrtar dhe kryesisht komunitetin e shkrimtarve dhe talenteve të reja në letërsi shqipe të asaj kohe, sepse Dori sfidoi regjimin duke thënë si mund të jetë një shkrimtar i talentuar kur në njërën dorë mban bllokun e shënimeve apo makinën e shkrimit dhe në anën tjetër me dorën tjetër duhet të gatuaj specat, të cilat kundërmojnë gjithë pallatin në cilin jetonte. Këto ishin penelata sfidante të fjalës dhe mbaj mend hilariteti që u shkaktua në konferencën e talentëve të reja në Korçë, u duartrokit nga të gjithë ne çunat e ri dhe gocat e reja që ishim studentë në atë periudhë, ishim studentë. Isha ngarkuar unë për të thuash për t'ju propozuar disa shkrimtarëve të rinj intelektualëve që të pranonin të bëheshin deputet Partisë Demokratike 91-shin. Edhe unë s'kisha në kohë me taku gjithë dhe e firmosa unë, si thuash, sigur ai pranoi dhe e vura paktit, para faktit kryer i thash ti je kandidat për deputet. Më mundon kjo ndjenje pa thënë, fjalët ti më ktheve në harrim. Në qiell është hëna, si them do të hënë, së të flas do të për mjegullën në agim. Më mundon kjo ndjenje pa thënë, në gjokë s'ti vërë çdo fjalë në vend të saj, pastaj do të përkund në një djep këngë me hënën flokëve karfic e bardhë. Për këtë qasti, njeriu i thirrur me zhargonin e ëmbël Dori i vogël, mbeti për të gjithë shpjegues i dashurisë dhe i vuajtjeve të reja qytetare. Këtu, te Kafe Europa, nuk mrideshin vetëm miq dhe njerëz që kishin qejf të pinin një kafe me të. Shpesh vinin dhe hallexhin, ngado që kishin dëgjuar në parlament fjalën e Dorit politikan. Dhe besoni se duke ardhur tek Dori i vogël, do të gjeni patjetër një zgjidhje. Ishte shumë e lirë në këtë gjë. Edhe këto standardizimet nuk i pëlqenin. Edhe një herë mbaj mend kur bënim një herë një fushatë, në fushatën e Korçë. Ishim deputet të periudhës parë në opozitën e parë shqiptare, që ishte shumë e rëndësishme për në të kohë. Dhe po vinte e dyta. Pas një viti do bëshin zgjedhjet e dyta. Unë e kuptova që Dorit i kishin bërë një ile. Edhe unë e kuptova që Dori në atë vend ku e kishin vënë OBB, dhe këtu është pasioni i partisë tjetër, këtu s'fiton kur Dori. Po Dori vajti, kishte votuar një libër, edhe në bëri vetëm kalat me dhe, as shpreh politike, as që. Ne ishim në një hotel, rinim në një të njëjtin hotel. Unë bëvinja këshu me kulmin e seriositetit, pa unë isha brënda Korçës. Unë e shifja kur këthesh e Dori natën, o, dhe gjënja të qeshur e Dorit. Unë si ke përgjëve, e ka marrë shumë pak, e ka marrë, nuk e ka marrë seriosisht. Kur fitojnë në një përqindja atje, e i mërënin atë e ngrinin këshu në Dorit. Shkrimet e ditë shumëta gjatë këtyre viteve në gazetat Rilindja Demokratike, Kohajon, Alianca Demokratike, Poli Qëndrës, Aks, Albania e Korrieri, apo revistat Spektr e XXL, si dhe fjalimet e mbajtura në Parlamentin Shqiptar gjatë dy legislaturave që ai ishte deputet, shkrime e fjalime, mbeten edhe sot modelet të publicistikës dhe oratorisë, si për guximin qytetar, thellësinë e mendimit, ashtu dhe për forcën e fjalës. Yeah. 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 Yeah.
Po, a dëshiron të flasë? Po të dëshiroj të flasë, s'ka gjë. Vazhdo se... Vazhdo se... Ju lutem letë flasë, s'ka gjë, letë flasë për para. Po mirë, unë po i them dy fjalë fare shkurt. Ta një situata është shumë tragike dhe ne qitë gjithë e dim këtë, pamvarësisht se ku pëndodhë, pëndodhë në Tiranë, pëndodhë në Shkodër, apo pëndodhë në Jugë, apo në Shqiprinë përëndimore, apo lindore. Nuk ka rëndësi për ne, edhe se i kujtë është elektorati, në më përqetësimin e shpirtrave, qitë gjithë janë shqiptarë, kështë qitë gjithë në deputetet duhet përpiqemi që ta qetësojmë këtë gjendje. Ajo që Dori vlerësonte më shumë ishte arsimimi. Mendonte që ajo ishte kryesorja, me atë fillonte. Me atë fillonte gjithçka dhe e thona e gjërave. Dori vuante kur nuk arrinte dot që t'i thoshte gjërat ashtu siç i mendonte, sepse ndërkohë që kishte parasysh se kishte frikë mos lëndonte dikë. Ale unë doja ta merr, sepse edhe në vitet 90 kur krijuam gazetën e parë Linja Demokratike, e thosha me qeshurën që se unë kisha shokë, kupton, thosha do ta marrim atë Teodorin sepse ai është më i rrezikshëm po ta kesh kundër se sa është i dobishëm po ta kesh pro. Dori ishte rebel në kuptimin jo pejorativ të fjalës, por ishte antikonformist i madh. Dori me gjunë vet shikullonte në atë kohë qeverisjen, presidentin Berisha që ishte, doli atakusi hapur, jo vetëm me shprejet e eufemike, por me batutat djegse, pse jo dhe përvëlluse. Pak vite pasyrjes në politik, Teodor Keko e praktisi atë dhe ju rikthye krimtarisë e publicistikës. E para kishte kohë që ishte bërë pjesë e jetës së tij, dhe ai nuk mund të jetonte pa të pasi e dashuronte. E dyta, bashketonte me të previtesh, dhe ai e donte se ndihmonte të vazhdonte të luftonte me të keqen. Pas botimit të vëllimit të parë me poezi në vitin 1983, pas provimeve në harkun kohor të 19 viteve, Teodor Keko do të botoj 15 libra, disa vëllime me tërgime e novela, romanet Pretenca dhe Shënimet e një gruaje, vëllimin poetik Unë të kam dashur dhe poemën satirike e të tjera, e të tjera. Dhe Dori vjen me një përmbysje, do më thënë me atë njeriun e rrugës, e fut atë njeriun e atë të migjenit që ne kemi parë në mollë ndalume. Dori e sill në formën tjetër, e sill në harakatin e fundit të viteve 90, në fund të shekullit, që është një harakat i ri lirie edhe i shpenguar. Kjo është karakteristike e letërsisë së Dorit, dhe fraza shumë e shpenguar. Sepse kontakti me jetën e ka bërë atë të krahas dashurisë për letërsinë shqipe, që thash kontakti me jetën e ka bërë që ai të jetë si të thuash sikur të mbi vet nga kjo jetë shoqërore dhe nga jeta e Tiranës veçanërisht. Askush nuk mendonte, asnjë nga shokët e tij, që Dori mund të shkruante prozë. Jo pse nuk dinte me shkrujt, po sepse proza është mundim, duhet të rish ullur, orë të tërë. Dhe ne, ato poezit që ishtë thosht e Dori, duhet thani shkrujnë dhe në kafe, në copa letrash, reportaje që bënte për punën, por pastaj filloj në vitet e fundit, ne zbuluam, sa në fakt gjithkohën kishte shkrujt të regjime novel. Kurse njerë më kujtohet, Martini ishte qënë i madhë studiotet e Fanolit e Vjeçarën për para se dikte dhe... Në bas në djetët bëni qoftet, shisni këtë dera shkollës dhe ne që e porosisnim që mos i blej, se nuk janë të sigur ta... E të shkur një ditë të marri Dorin nga shkolla, klasë 7-6 ishte, shkon të... Dhe të dera të e që shiste qofte, i mbështit të qofte të kalamajve, pa njerë me qofte me librat e Dorit. Martini jo, vetëm që përndi qofte, po qonte libra, kjo i qonte dhe libra që ajtë mbështit të qofte. Mërësita që Martinis nga kështë gjuar, u mërësita që merte libra dhe ja qonte ati, në edhe Dori që shë, po s'ka që se ata kalamajt kanë letuar të tregimin t'i fashe, kur kanë grënë.
Dori për shkak të një cilësie që e kishte unike, shëmbëllante me Mark Twain-in. Në letërsinë e tij është humori, sarkazma, janë batutat kaq inteligjente, me një thellësi inteligjence dhe me një thjeshtësi të shprehurit që një shkrim të bukur. Shumë herë pasazhet e poezive, sidomos miniaturat i linte në tavolinat e shokëve, dhe kryesisht te Baruesti, te Cafe Europa, dhe në pikat që ai kishte më preferenciale, sepse aty ai ndante tri marrëdhënie të cilat nuk i ndan do kushdo. Marrëdhënien e parë me independencën shkrimore, me pavarësinë shkrimore. Marrëdhënien e dytë me frekuentimin prej miqve më të dëshirueshëm prej tij. Dhe nuk ishte thjesht një përkim rasti që miqtë e tij ndodheshin te kafet e tij, jo për shkak të kësaj, por edhe për shkak tjetër sepse ata dinin ta vlerësonin pijen jo si ves, por pijen si shtytim. Dhe shumë shpesh me mund që rinte me njerëz që ma nuk më pëlqenin. Ne rinim shumë te Cafe Europa, këtë nga ju erdhe. E kishim si shtëpi, po si ishim këtu, ishim atje, ose e aty e gjenim njëri tjetërin. Tu isha ministri shteti, pran ish kryeministri Ilir Meta, dhe doja ta merre në këtë rast edhe për të ndihmuar, po edhe për t'i dhënë një mundësi, sepse ishte një papunë. Edhe Ilir Meta sa ja qova për firmë, sa do ta marrun këtë, tha, dhe e mori ai, ma mori. Isha ambasador në Paris unë dhe më merri një ditë në telefon. Më thot Besnik, thot kam shit 500 prostituta, edhe kam bërë ca lekë dhe duhet të vim bashkë me Xhulin në Paris. Tani, telefon ambasadori që nuk përgjohet në botë nuk ka, të je i Shqipërisë në Francë, apo je i Francës në Amerikë, kudo, duan të adin shërbimet e specializuar se qa thot dhe me kë komunikon ambasadori, që t'jemi realist. Dhe tani dëgjonin ata që mund të dëgjonin eventualisht, që unë po pranoja një njëri që kishte shit 500 prostituta dhe duhet t'i nxirrë javizë, ishte problemi që unë duhet bësha garante ambasada franceze në Tiranë, që ai bashkë me Xhulin dhe me fëmijët të vinin në Tiranë. Po ku merresh ti me prostituta? Oh, po ka sukses të madh tha prostitutat e mia. Unë se dija që sapo kishte botuar një libër me tregime me titullin Prostituta. Dhe me paratë që kishte shit librat, ai donte të bënte një udhtim në Francë, bashkë me fëmijët dhe me gruan. Dhe ky është një episod, derisa e sqarova unë këtë gjë në telefon, që ai duhet ma thoshte që është fjala për librin e tjerë, pra ai kishte një mënyrë për të thënë gjëra edhe të rënda. Ishim në ambasadë franceze, po jepeshin disa medalje për disa frankofonë në Shqipëri nga shteti franceze, ishim ftuar, ishim plot njerëz, edhe Teodori dhe unë. Teodori kishte ardhur nga Selaniku, ishte në atë periudhën kur vinte shkonte në Selanik për të kuruar, sepse ishte konstatuar smundja e tij. Edhe po rrinim kur vjen Fatos Nano me gruan që ka tani, gruaja e dytë në atë kohë. Ishte marr vesh, por nuk ishte shfaq më duket në publik. Për herë të parë u shfaq në publik për krah Johannes në ambasadën franceze. Dhe Dori si Dori me humor tha, e pa na qiti katonar gjithë këy tha. Mbasi lindi Elio, më kujtohet që çuditë ishin ato gratë në Çerdhe, sepse sigurisht Dori kishte bërë emër, e njihnin si gazetar, si shkrimtar, dhe çuditë ishin ato gratë që fëmijët i unë nisesha në punë, sepse duhet isha në 7:20 në shkollë, sepse unë fillimisht kam qenë arsimtare, dhe Dori i zgjonte, i vishte dhe i çonte në Çerdhe, dhe ato gratë e Çerdhe është më edhe ka qenë Çerdhja Elios, po. Ato gratë e Çerdhes që më thoshe mua me na çudit sa baba i kujdesshëm është, i përkushtuar. Mbaj mend një herë më ka fol për shkrimtarin Skënder Drini, i cili them të drejtën jetonte në kushte të mungesës sociale dhe finale. Dhe ne kemi bërë një përpjekje për të gjetur një makinë shkrimi në atë kohë, dhe në pamundësi ne i gjetëm një kompjuter të cilin ka qenë një nga gjërat më të bukura. Po ishte propozimi i Dorit që ne të angazhoheshim për. Dhe nga ana tjetër, në një periudhë kur unë isha kryeredaktori i gazetës së famshme Koha Jonë, Dori negocionte jo për honoraret e veta, por për honoraret e shokëve. Njëherë u smur rëndë Xhanfizja,
dhe i vinte Dori në spital. Mirë po kur vinte në spital, me mblidhshin përsëri tërë të sëmurët atje, edhe merte, edhe nuk leconte poezitë e tij vetëm, po tër poetët shqiptar të bukur, ose poetë botëror, edhe tër ata të sëmurët me vinin, edhe bënte një recitim dhe thoshte u kënaqet thash ti. Me të nesër kur të vi prap, do vi t'ju lexoj ca poezitë tjera. Edhe bëri tërë atë pavionin ku ishte qarë, si biblioteka që duhet t'jetë sot. Atë që duhet të bëjmë biblioteka shqiptare, që për ditë duhet të kenë leximë, e bënte Dori, që dukshin sikur nuk çante të kotë, por në fakt ai ishte ai njeri që prapte dhe dashurin për poezinë. Kishte raste, pastaj raste që vonoi Dori në shtëpi si që kishte zakon. Jo ai, po ndoshta të gjitha i kishin zakon. Dhe për të justifikuar, i thoshte Gjulit që isha me filanin, i thoshte për mua. Te ku Gjuli kishte besim të patundur. Njerë, dyherë, më thotë mua Gjuli, ti thotë po më merë më qafë burin, thotë. Po pse më i po të marrë, po ta marrë, i thashë. Po ti tha e mbanë deri në mes të natës, atë the. A i s'kishe kënë me mua fare, në fakt, të ato dy herë. Edhe, mirë po që ti thoshe unë, që nuk mund t'ja thoshe, e kuptova unë. A me i thashë unë se s'bënoj një të madhe, ja pim në një gotë atje dhe mbaroj kjo puni dhe shtim. Edhe kur ndodhë që vinte shumë vonë, ose kishte raste që kthej në mëngjes, sepse priste që të linte agimi dhe të... se i pëlqente shumë që ta shikon të lindjen në mëngjesit. Gjithmonë kishte një gjë, një poezi, një lullë, një... Nuk e di, kishte një gjë, sillte një gjë që të bënte të buzqeshje. Ka shumë vizatime, vija të ngatëruara me njëra tjetërën dhe shumë letra të zhgaravitura. Për të vizaton të ishte një breg shlodhjeje, nga ku më pas do të niste udhëtimin për tek Vargu. Ishte një mënyrë të menduari, para se të ulej të shkruante, thot gruaja e tij Gjulieta. Një nga pasionet e tij ishte dhe gatimi. Dhe Dori që ishte një problem për mua, për në familjen tim, ishte se Dori gatuante. Për shumë, Dori gatuante në shumicën e rasteve dhe kjo ishte tipik aristokratike franceze, mund të thosh. Sepse unë në Francë kam parë që burrat gatuajnë kur kanë miqë. Dhe Dori gatuante shumë shpesh, dhe që gruaja ime më nxirrte si pasqyrë, më thoshte ti ç'a je ti? Në përgjithësi ishin ose ishin poezi, të cilat janë mbutuar, ose ishin letra në një farë mënyrë kërkonte falje, si ishte mbas një sheri bashkëshortor, mbas një vonesës. Gjuli, përfundimisht të kërkoj falje për gabimet e mia në vazhdim. Sot, kam vendosur edhe një herë të bëhem prind, burr dhe shok. Ky nuk është justifikim, por mundohu të më kuptosh. Më fal, Dori. Dëshëron të Gjulin, pa ta kishim shumë humor me njëri tjetin edhe nga herë edhe për humor, këshu në për suaret që organizonim ne, shkëmbenin batuta, po ishin shumë të zotë. Që të dy, për shkëmbyrë batuta, i nskenonin një si grindje, si me thëmë. Edhe po Gjuli nga herë mund të them drejtim, ose e linde vetë Teodori. Edhe Gjuli i tha një herë një batut që i thashun Teodorit stop, i thashun që se fiton Gjuli. Cila ishte batuta? Edhe a e pranoj. I tha, Gjuli tha, së si më vjen, i tha, që vetë mund të kam dashur. Po unë që e dija se jo vetëm Gjuli e kishte dashur, i thash Teodorit, dorëzohu se tani s'ke qa thunë, ajo të mundi. Edhe a i tha, dakor, dorëzohu, sepse e donte, sigurisht që e donte shumë Gjuli. I pëlqenin natyrisht. Njerëzit e bukura dhe femrat e bukura. Më 20 gusht 2002, ndahet nga jeta pas një sëmundje të rëndë në moshën 44 vjeçare.
deri në fund të jetës, ai mbeti një antikonformist, një intelektual me kontribut të veçantë në proceset demokratike. Në fjalën që mbajta në ditën e fundit të përcjelljes ti, unë i thash ti si Shën Mateu. Pra, ka aftësia, mund të thosh, autodestruktive që kishte ai, e bëri në një farë mënyrë shëjtor. Dori i ku shpejt, djali madh shkoi në Hollandë të studionte 13 vjeç. Dhe kur Dori, Elio ishte prap, i vogli ishte prap 13 vjeç. Po mbaj mend dhe kjo është një gjë që unë kam vuajtur shumë që i merrte fëmijët për dorë dhe dilte dhe bisedonin. Është një gjë që unë doja ta imitoja dhe nuk e arrita kur. Edhe shpesh fëmijët në një farë mënyrë talleshin dhe thoshin që nuk e bën dot atë pjesën që nuk je aq cool sa babi. Përveç poezive, tregimeve e ndërshkrimeve të tij, para se të fluturonte pritësisht në qiell, ai la edhe një letër. Si një testament shkruar për djalin e vogël. Vetëm nëse e lexon, mund ta kuptosh se sa i madh ishte dhe çfarë njeriu i veçantë që ai. Ato që ai mendonte e ne gjetëm një letër që unë se kam botuar, tani do të të libri që folëm, kam qef që ta përfshije edhe këtë letër. Edhe aty Dori fliste për çka do të ai që të bënim ne mbasi të dhe gjëja që përveç fëmijëve i fëmijët i porosiste për shumë gjëra, po një pasazh i letrës ju do ta shikoni kur botohet, ishte lidhur me se si ata duhet silleshin me mua, se një letër që vetëm Dori mund ta bënte. Një njerëz që është duke ikur, që e di që është duke ikur dhe të mendoj që mami është e re dhe duhet martohet, prandaj ju duhet të keni shumë kujdes që mos ta pengoni. Mendoj që prandaj unë i kam rruar gjitha. Ishte njëri që e ndërtonte, që i arrinte piksionimet e veta, që i realizonte pasionet e tij dhe ndërka që i pëlqente gjithnjë të linte përshtypjen e një njeriu të parregull, të padisiplinuar, të pa që nuk futet dot në një kornizë. Po ky ishte stili i tij. Domthonë stili thot Aristoteli është vetë njeriu. A ti e shkoni në shumë ato mustaqe në fakt? Nuk e di, po ai duke pak si cigan me ato nga njerë, si kështu. I shkoni një jetë është ke bëndati, se ai bënde një jetë, në më të një miton dhe në i farë mënyre atë jetën e lirë të ciganëve. Edhe mbaj mend që kohët e fundit, muaj para se të diste, ndoshta edhe në një vit e dy, u zverd shumë, ishte shumë i zverdur në fytyrë. Dhe ato mustaqe që ishin të zeza, i shkonin më tepër atëre, bënda një lloj kontrasti. A i rinte me të gjithë dhe pinte me të gjithë, i kënaqte të gjithë me batutën e vetë. Ishte i leqarë se kjo ka ndihmuar si shkriptar në fakt. Kjo e ka bërë që të thije. Se shkrimtari në fundit është një lloj grabici. Shtypi, më shumë se politika, ishte e betejë e tij reale. Duke qenë një nga pinat e jashtëzakonshme të shtypit shqiptar të gjysmës së parë të viteve 90, ai zbuti në një farë mënyrë varfërimin e tmerrshëm stilistik, gjuhësor dhe letrar të medias së re pluraliste. Ai ishte tipik jo politik në radhë të parë sepse ishte atipik si njeri, dhe në radhë të dytë se ishte i pa kompromis me personin e duhur, në kohën e duhur dhe për çështjen e duhur. Kemi raste kur opozita në Shqipëri, domethënë, bën një luftë politike të tillë, ndoshta sepse edhe opozita lufton në mënyrë të tillë, që të bëjë një luftë politike, domethënë, që të mendoj që unë të fitoj duke marrë diçka të konsoliduar. Ke neve thonë, zero le të bëhet, vetëm ta marr unë më mbrapa. Hataja le të bëhet. Edhe gurë, sigurt jetë. Shkoj deri në fund. Vetëm ta marru. Në këtë kontekst, në këtë edukat, në këtë klim, opozita shqiptare është interesuar që ta mbaj gjithmonë në tension pozitën. Po edhe ai ishte kaq e vrrushme, kishte çdo ditë një gjë pika. Çdo ditë ndodhte një gjë, nuk ishte asnjë dull moment, asnjë moment që mos ndodhte një. Që të ishte një ditë që të fillonte dhe të mbaronte, kështu si dita e njerëzve. Nuk ne nuk kishim
edhe unë asnjë ditë të zakonshme, nuk asnjë ditë të mërzitshme. Dhe unë gjithmonë mendoj dhe e ngushëlloj veten, do riku shpejt, unë e pata të vështirë, më e vështirë ishte mbas dorës se me dorën, se dorit i leconte gjërat, me gjitha ato që tham. Po gjithmonë mendoj që ai roi 44, po një njeri i zakonshëm, qoftë edhe unë vetë, edhe si kur të jetojmë, këtë 80 vjetë nuk mund të jetojmë aqë sa i jetoj për 24 vjetë, aqë shumë sa i jetoj jetën, aqë frullë shumë, aqë... Përdori ishte, përdori nuk ndahet dita në... Nuk ishte ditë natë, kishte vetëm ditë, edhe kjo ishte e pjesa e... Kjo ishte e pjesa e vështire e dorit. Dori i përjetëshëm kujtimi. Të gjithë do vim atje ku jeti, kush më parë, kush më vonë, ti i ke shumë shpejt. Por ka një gjë që ti je prapë mes nesh, ne të kujtojmë gjithmonë. E vërteta është se kur Shqipëria ndryshoi rrugë dhe pjedestalet mbetën bosh, askush nuk kërkoi të ngrinte, të vendoste mbi to bustet e protagonistëve të rinj. Njëri prej të cilëve mund të ishte qytetari Teodor Keko. Kur të shkruhet një histori e vërtetë e Shqipërisë bashkohore, dhe kjo të bëhet nga njerëz jo rastësor, për shkrimi i këtij fakti do të jetë një prej visareve të epokës. Dori mbeti një njeri pastër, një njeri që i pëlqente të pinte, edhe kjo e bëri atë të veçantë si të shkrimtar që ka, s'ka shkrimtar në vend në botë që mos ketë ndonjë shkrimtar i cili kujtohet nga taverna, nga kafeneja, nga vendi ku pinte dhe meriton që aty ku ka pirë dhe ka pirë atë gotën e birës, Dori të vjetë pa tjetër një shënim. Këta ishin brezi i vërtet i viteve 90, brezi që kishë uritë ushqej me të njëtin luksje gjithrinia e Europës, me muzikën më të re dhe me lëvizjet shpirtërore të mendimit më të fuqishëm të kohës. Dori ka mbetur aty, sepse asnjë bohem i denjë për këtë emër dhe me të përmasat që kishte Dori nuk është faqur ende në kryeqytetin tonë. Kjo edhe për faktin se vetë periudha në të cilën Dori jetoi është e papërsëritshme. Emri i tij ndihmon për të kujtuar, të paktën nganjëherë, se liria është gjëja që ka më shumë rëndësi dhe se tabut janë pengesa me të cilën duhet të luftojmë çdo ditë.